Për shkak të rrjetit elektrik i cili është i amortizuar prej vitesh në lagjen Murrizaj në Manati të Lezhës, janë shkaktuar me miliona lek dëme tek banorët, pasi sipas tyre jo janë ndjekur të gjitha pajisjet elektroshtëpiake. Ata shprehin se është po i njëjti rrjet i vendosur që në vitet 90 dhe deri më sot ai nuk është ndërruar. Po këtë vit mu 3 herë ndiqin pajisjet e shtëpisë. Pra pajisjet e shtëpisë ka 300.000 lek, unë nuk kam ku i marr. Tash 30 vjet nuk ka vënë dorëkush, vetëm sa kena rregulluar na privatisht. E para dhe e dyta, lagështina dhe tokëzimi i tash, në i dojë gjithë e pajisët e kemë makinë televizore si kam atje. Të gjitha që ka pas shpia, me frigorifera, me lavatrishe, me dushe, me televizore, më e në më djekë gjithë shka. Sa i përket rrugës, erdhe i administratori komunës me rrugullu rrugën, mori farë nimet prej nesh për karburantin skavatore, e la rrugën gjysh, i la tupat në kanal dhe nuk bënë asesend. Premtim elektorale, ka nga më të mirat me fjalë, kurse me vepra, të 30 vjet në lagjën tonë s'ka hi kërkush. Po të shofish dikun tjetër, janë vu gabina të reja, janë vu rrjeti elektrik për smarit, kurse këtu në lagjën jo nuk bëhet fjalë. Nuk dim ku i mu drejtohe, po të hapish gjysh me pajisjet e familjes si në digjen, a kupton? S'mund marrim avokatin. Vetë banorët shprehen se e paguajnë 100% energjinë, ndërsa pavarësisht se i kanë drejtuar 10 kërkesa kompanisë së OSHE-s, ende nuk është marrë asnjë mas, duke i lënë të rrezikuar. Lagja jo në fakt na kanë përsekutuar si me komunizmin, si me demokracinë. Për drita e për rrugë. Është bon, jo po problem e përditshme. Unë ja 200 e sa mijë lekë më ka bon televizori. Para 6 muaj, frigoriferi kam rrugë motorin këtë. Shiftu. Ta u bën 30 vjet që ka linja jonë. Si me anverojgjen, a kopëtan, s'ka u kush dorë. Thanë që të bëjmë e mdorë, s'ka fond, fondin e kanë shpezu të tërkun, edhe në për rrugë, vje fondi e mone që në tërkun, në kemi ngell. Pa linja ma, tire të anverojgjë më borë, të bje mos, jo, që e sa transmatori. Thejkët i kim bëble para 8 vjetë, kim bëble thejkët, më shkohet i kim bëble. Vetëm këtu në lëgjët të nuk e investu. Ti është 1 kilometër lek qytetit, ti e në kërëndit e rëpër tokë, rëzikon fëmijit e... Tonë, pajisit janë një djekë 2-3 herë, këna investu vetë me lek tuna, shak këna blej, këna blej, për të pakën... Edhe me nga thanë, pakën, investojnë lek për viti i bojti, kështë nësë, këtë që unë e kam bo linjen dhe me pejnë rrugë e kishvija, kam unë vetë me lek linjen. Banorët të ndihen të përsekutuar pasi vetëm në këtë lagje nuk është investuar as në rrjetin elektrik si dhe infrastrukturën rrugore, e cila është degraduar totalisht, ndonë se banorët kanë marrë me qindra hirë premtime, deri më tani nuk është bërë asnjë ndërhyrje, duke i lënë ato në mëshirë të fatit.